ты обузуешь, может, не больше. Пистер Пен. Сейчас водим, гамлидуры. Ну-ка, что? Полера с этой мировой. Пусть я тверди, пусть. Sot djelin e shenjë të Pashkës së Madhe, të krishterët kremtojnë gjalljen e të prurshtë të Zotit dhe Perëndisë shpëtimtarit tonë Jesu Krisht. E atij është lavdia dhe fuqia në jetë jetëve. Amin. Kjo është ditë e zgjedhur dhe e shenjtë, e para ditë e javës, e kremtja e të kremteve dhe panair i panairëve me të cilët bekojmë Krishtin për jetë. Zoti që dëroi kryqin për ne dhe shkatroi vdekjen dhe u ngjall së vdekurësh, i lutemi që të na paqësoj jetën si i vetmi i tërë fuqishëm. Cilido besimtar, le të gëzoj këtë panair të mirë dhe të shkëlqyer. Kjo është dita që bëri Zoti, le të ngazëllemi dhe le të dëfrejmë në të. Le të paqësojmë njëri tjetërin pa dallim, e ta përqafojmë njëri tjetërin pa dallim, besimi apo race, dhe le të themi të gjithë vëllezër dhe atyre që na urrejnë, le të ndjejmë të gjitha dhe kështu le të thërresim Krishti u ngjallë së vdekurësh me vdekjen vdekje shkeli edhe të varrosurve jetën u fali. Fruti besimit të Zotit është dashuria, është paqetimi, zemërgjërësia, ëmbëlsia, mirësia, besa, butësia dhe vetëpërmbajtja. Të mos kërkojmë lavdi të kotë duke ngarë njëri tjetërin, por këshiloni të praptët, ngushëloni zemër paktët, ndihmoni të sëmurët dhe njerëzit në nevojë, kini zemër të gjerë mbi të gjithë. Për herë gëzohi. Pa pushim, faluni dhe falenderoni Zotin. Hiqni dorë prej çdo që të ligë, dhe vetë Perëndia i paqetimit u shenjtëroft dhe ju bekoft juve të tërë. Pashkë të gëzuara dhe të bekuara. Faleminderit. Ora, Marcel. Antoni. Ora, bura, mbaj pozicionin aty. Gjashmi lekshe. Ore, pori aty. Ishe. Atëherë, erdhëm sot këtu në emër të Komitetit Musliman Shqipërisë dhe Mithunisë Vlorë bashkë me besimtarët musliman për t'i uruar atë Kostandinit dhe gjithë besimtarëve ortodoks e botës krishtere gëzuar Pashkat, sot një ditë gëzimi për ata, një ditë harmonie. Ne si shqiptarë kemi ditë ta ruajmë këtë harmoni, këto ditë gëzimi, këto feste të përbashkëta, duke i uruar Pashkët edhe atë Kostandinin pas të kartë për bajrame dhe na ka uruar festën ne. Sot mesazhim për gjithë besimtarët përgjithësi, për në veçantë edhe për besimtarët musliman edhe krishterë. Zoti i sjell sa më shumë paqe, harmoni, solidaritet. Qofshin gjithmonë të lumtur.
Zoti i sjellë të harmoni, inshallah. Ju falënderoj. Urojmë gjithë qytetarëve Lonjat, gëzuar për shumë vjet Pashkët dhe sa më shumë shëndet dhe mbarësinë familjet e tyre. Sot është një ditë e veçantë për të gjithë besimtarët ortodoks dhe katolik. Uroj të gjithë të kenë më tepër bekim, harmoni, lumturi dhe paqe në zemrat dhe në familjet e tyre. Gëzuar. Uroj gëzuar Pashkët të gjithë shqiptarëve, sidomos familjeve vlonjate, Zoti dhe lumturia mbi zotrof në familjet e tyre, të jetë një Pashkë që të apranoj lutjen të gjithë besimtarëve të krishterë. Atër më lejoni që përmes ekraneve të televizioneve tuaja të uroj nga këto ambjente këtu çdo familje të besimit ortodoks, besimit katolik dhe çdo familje vlonjate, gëzuar Pashkët për shumë vite të tjera gëzuar. Shpresoj shumë që sot në këtë ditë të shenjtë edhe të gëzuar për të gjithë ne, Zoti të dëgjoj lutjet e çdo familje shqiptare në fakt, për më shumë begati, për më shumë paqe, jetë gjatë edhe mbarësi. Gëzuar edhe juve.